që popullësia e një vendi të zëvendësohet, niveli i lindshmërisë për çdo grua duhet të jetë të paktën 2.1 fëmijë. Në Shqipëri kjo shifër është 1.2 fëmijë. Thënë më thjesht, nëse lindjet do të vijojnë me këto ritme, popullësia shqiptare nuk do të ripërtërihet, të paktën jo në nivelet e domosdoshme. Madje, edhe në variantin më optimist të fertilitetit, parashikimet e Instat nuk e arrin dot nivelin për zëvendësimin e popullsisë as në 2050. Edhe nëse gratë do të kishin fertilitet të lartë, maksimumi i lindjeve për çdo grua do të ishte 1.47 fëmijë. Ashtu quajtura periudha baby boom mes viteve 50-70, ku me politika nxitëse gratë po ndihmonin ndjeshëm në shtimin e popullsisë, duket se u venit me ndryshimin e sistemeve. Nëse para viteve 90, një grua sillte në jetë mesatarisht 7 fëmijë, në vitet 2000 shifra arriti në 2.1 fëmijë. U deshëm vetëm 10 vite që Shqipëria të cekte vijën e kuqe të lindjeve, të domosdoshme për të ripërtërir një popull. Dhe ky ishte vetëm fillimi i rënjes së lirë të shifrave të lindshmërisë në vendin tonë. Krat, jo vetëm po lindin më pak, por syresh kam përqafuar edhe iden për të mos u bërë asnjëherë nëna. Më ka ardhur si vendim, më ka ardhur natyrshëm stili jetës të cilën unë bëj. Sepse unë kam menduar, mendoj kështu, që ne nuk vim në jetë vetëm për të martuar dhe për të bërë fëmijë, ne vim për shumë gjëra në jetë. Sigurisht ardhja e një fëmijë në jetë është bekim, është një ndjesi, do më thënë që Zoti femra në ka bekuar, por jo të gjitha shumë femra, do më thënë, kanë vendosur me dëshirë të mos qenurit nën. Teuta është vetëm një nga gratë shqiptare që nuk do sjell asnjëherë në jetë një fëmijë. Familja e saj nuk e tejkalon numrin 2, ajo dhe partneri. Në fakt, matjet e fundit të censusit e tregojnë madhësinë mesatare të familjeve shqiptare me 3.2 antar. 12 vite më parë, kjo shifër ka qenë 3.9 antar për familje. E pare që një njerëzor është bërë dhe ma egoiste, sepse do të jetoj dhe për vetën e vetë, se ardhja shumë fëmijëve në jetë. Është gëzim, po është dhe një impejim një shumë i madhë, sepse sot prindit bëjnë të pamundur që fëmijët të shkojnë në përkurse, të shkollohen në shkolla shumë të mira, të marrin informacione, kurse dikur ka qenë ndryshe dhe prandaj edhe familja po shpërbohet. Shqipëria është mes vendeve me fertilitetin më të ulët. Sipas të dhënave të Eurostat, ne kemi nivelet më të ulta të lindjeve edhe krahasuar me shtetet e tjera në Evropë. Në listën e lindshmërisë, vendi ynë lë pas vetëm Spanjën me 1.16 fëmijë për çdo grua dhe Maltën me 1.08 fëmijë për çdo grua. Madje, edhe shtete që dikur kanë qenë në listën e fertilitetit të ulët kanë dalë tashmë para Shqipërisë, si për shembull rasti i Italisë. Shtete si Franca, Rumania dhe Bulgaria kryesojnë listën e fertilitetit të lartë në Evropë, ndërkohë këtë vend në rajon e mban Serbia, duke ofruar një panoramë më shpresdhënse për të ardhmen, edhe pse është një shtet me popullsi më të moshuar se jona. Por cilat janë arsyet që po ulin me ritme të ndjeshme numrin e lindjeve në vendin tonë? Ekspertët rendisin disa, që nisin nga gjendja ekonomike që i shtyn familjet të kenë pak fëmijë, tek disa zgjedhje për të mos pasur fëmijë, e deri tek një vendim i vonë i çifteve për të bërë prindër. Un kam 5 muaj që jam bërë baba një vajze dhe sigurisht e kemi dashur më herët për të bërë prindër, por kështu erdhën gjërat dhe falenderoj Zotin që e mora ndjesin e prindit. Pra shtyrja e moshës së lindjes, e vërejtur kryesisht pas vitit 2014, është një tjetër faktor që ndikon jo pak në rënjen e fertilitetit të përgjithshëm.
çiftet po vendosin të lindin më vonë, atëherë kur fertiliteti ka nisur të zbresë dhe shanset për shtatzani të ulen. Niveli i lindshmërisë ul për grup moshat nga 20 e deri në 35 apo 39 vjeç dhe u rrit për grup moshat më të mëdha, pra mbi 40 vjeç. Mosha mesatare, kur një grua shqiptare lind, ka arritur tashmë në 29.5 vjeç. Sot kam sjell për herë të parë fëmijën tim në jetë, ish vajzë. Ishte bekim e papritur, nuk është se e kishim me planifikim. Mosha time 27 vjeç. Mendoj se mosha ideale kjo duhet jetë. Në përgjithësi, moshat janë masa kryesore, do më thënë, deri në 35 vjeç është, si të thuash, numri më i madh i nënave që lindin, por kemi edhe jashtë, do më thënë, si për kësaj moshe, edhe 40 vjeçare, edhe 42 dhe 43 vjeçare, që kanë lindur, janë, kuptohet, më të ralla. Si pas parashikimeve të Instat, mosha mesatare një prindi në lindjen e fëmijës duhet të rritet me afërsisht 1.3 vite gjatë pothuajse 30 viteve të ardhshme. Të gjithë faktorët bëhen bashkë. Ka nëna që janë në karrierë dhe duan domethënë të realizojnë karrierën e tyre dhe shikojnë praninë e një fëmije si pengesë. Zakonisht flasin për zonën urbane. Po kështu nëna që duan të emigrojnë. Sipas të dhënave të Instat, Gjirokastra është qarku me numrin më të ulët të lindjeve. Ne udhëtuam drejt qytetit jugor të Shqipërisë për të kuptuar më mirë arsyet se pse ai mban vendin e parë për lindshmëri të ulët të grave. Drejtuesit e pushtetit vendor kanë një argument për këtë situatë. Zona Gjirokastrës dhe Bashkia Gjirokastrës në përgjithësi ka qenë ndikuar shumë nga emigracioni, duke qenë në kufi me shtetin grek. Ndër vite është ndikuar nga një lëvizje popullsisë. Kryesisht ka qenë një lëvizje popullsisë së re, e cila ka patur iniciativën për të larguar nga qyteti. Vetë banorët tregojnë se në Gjirokastër nuk ka qenë gjithmonë kështu. Dikur lindjet ishin të shumta dhe familjet të mëdha. Mosha e mesme e sipër i kujton me nostalgji ato kohë. Vetë jam veti 7 fëmijë në familje. Dhe akoma ruajm ato porositë e prindërve që ta duam njëri tjetrin si një familje e konsoliduar. Ndërsa sot bëj një telefonat të përshëndesin nga larkë dhe nuk është aqë i dhënë pas njerëzve të afërt e njerëzve familjarë. Unë kam dy fëmijë, dy djenë. Nuk është mirë të kesh pak fëmijë. Në maternitetin e Gjirokastrës, gjetëm pak gra që sa po ishim bërë nëna. Nuk ndjej ajo gumëzhima e zakonshme që shoqëron vendet të tila, ku për të rihen gjeneratat. Me gjitha të, këtu ka një entuziasm të vogël, se pavarësir se janë të fundit e listës për numrin e lindjeve të fëmive, vitin që kaloi kanë djerë disi rritjen e shifrave. Vitet e fundit kemi konstatuar një trendi të ri. Kemi konstatuar një rritje të lehtët të numrit të lindjeve në maternitetin e Gjirokastrës. Një rritje që vjet në krasim me par vjet ka qenë rreth 17% më tepër lindje. E njëta panoram haset edhe në shifrat më të zjeruara që japin në gjendjen civile. Për vitin 2023 janë 253 lindje. Në total, më regjistrohen fëmijë jo vetëm për Gjirokastrën, por dhe për njësitë administrative, duke qenë që spitale rajonal, dhe për Tepelen, për Met dhe Sarand. Për vitin 2023, numri i humbjeve të jetës është 272. Edhe pse kjo rritje e vogël e shifrave ka një shpjegim, shumë gra që jetojnë dhe punojnë në shtetin fqinj, o vinin për të lindur në maternitetin e Gjirokastrës, për të përfituar bonusin e bebes, një mas kjo e aplikuar nga qeveria shqiptare për të nxitur lindshmërinë në vend. Ky fakt mbështetet edhe nga të dhënat e gjendjes civile të qytetit. Të gjithë fëmijë që kanë ardhur në jetë nga shqiptar, po që jetojnë në shtetit, regjistrohen në gjendjen civile ashtu si në gjithë gjendjet civile dhe në Gjirokastër dhe ka qenë një shtytje akoma më e madhe për t'i regjistruar duke qenë që i ke vendosur dhe një bonus
për regjistrimin e fëmijëve, nëse regjistroheshin brenda vitit, përfitonin bonusin me të drejta të barabarta njësoj si fëmijët që lindnin në Shqipëri. Po pse familjet e reja shtyn momentin e sjelljes në jetë të një fëmije? Ndoshta edhe nga fakti se përpiqen në radhë parë të krijojnë mundësitë ekonomike brenda familjes. Ndoshta sepse vajzat e reja kërkojnë gjithmonë të krijojnë atë garancinë e tyre të pozicionit punës, të rritjes tyre në karrierë, të rritjes në profesion. Bashkia në Gjirokastër ofron kushte lehtësuese për familjet që sjellin në jetë disa fëmijë. Por as kjo nuk po e ndihmon rritjen e numrit të lindjeve, të paktën jo nëpër masat që pritet e duhet. Familjet të cilat kanë shumë se sa 3 fëmijë janë familje të cilat përfitojnë gjitha tarifat, janë ka një nxjerrim të gjitha tarifave të regjistrimit të tyre dhe të pagesës së tyre në kopshte dhe në çerdhe. Dhe jo vetëm, të gjitha familjet e reja, të cilat përpiqen dhe nisin një biznes të ri, apo vajza dhe gra, të cilat dhe zonja, të cilat nisin një biznes të ri, sidomos në zonat rurale, kanë një ndihmës të jashtëzakonshme nga gjitha procedurat që bashkia ofron. Sipas të dhënave të ekspertëve, vlera e bonusit që marrin familjet të tilla që jetojnë jashtë kufijve shqiptar nuk është e vogël. Edhe pse nuk ka një matje të saktë, ajo mund të shkojë në shifrat e 40 apo 50%. Por këta të porsalindur kthehen sërish me familjet e tyre në shtetet ku jetojnë. A është kjo një rritje fiktive e linçmërisë në vendin tonë? Dhe së dyti natyrshëm lind pyetja: sa e vlefshme ishte kjo politikë për të shpërblyer me një fond monetar që varet nga numri i fëmijëve që lind, në atë që mbetet synimi primar, rritjen e linçmërisë në vendin tonë? Linçmëria dhe emigracioni të rinjve janë faktorë që lidhen ngushtësisht me njëri tjetrin. Jo vetëm për faktin që të rinjtë në moshën riprodhuese janë larguar e po vijojnë të largohen nga vendi, por edhe në këtë këndvështrim që do analizojmë në vijim. Ndërkohë që ne presim që 20 dhe 30 vjeçarët të bëhen prindër, ata vetë presin të ikin jashtë, pastaj të lindin fëmijë. Sipas të dhënave të Instat, duket qartë një prirje e lartë e burrave në moshë të re për të eksperimentuar me rrezikun e emigracionit, fillimisht të vetëm e më pas të tërheqin partneret e tyre në shtetin ku kanë shkuar. Shifrat flasin se 78% të emigrantëve kanë fëmijë, 22% jo. Edhe nga ata që kanë fëmijë, vetëm 4% kanë lindur më shumë se 3. Bazuar në këto të dhëna, Instat argumenton se lindja e fëmijëve mund të veprojë edhe si frenues për njerëzit që të emigrojnë. Por nga ana tjetër, kjo mund të tregojë edhe një prirje për emigrantët e ardhshëm që të mos bëjnë fëmijë në pritje të ikjes jashtë vendit. Sigurisht që mes të ikurve ka edhe kthime, por në të shumtën e rasteve shqiptarët kthehen kur janë afër moshës së pensionit, më së shumti një barrë për skemën sesa ndihmë për rrethurinë ekonomike. Tani më kjo i përket brezit të dytë apo të tretë të atyre që kanë ikur, por shumë e rëndësishme të theksojmë që kthime do të ka dhe do të ketë, edhe për faktin se tani më Gjirokastra e ofron një mundësi të tillë për të zhvilluar ekonominë e tyre personale. Por pak fëmijë nuk po bëjnë vetëm kohëve të sotme. Edhe në kapërcyellin e viteve 90 ka pasur hezitim për të sjellë në jetë shumë fëmijë. Vjollca Mezini është një nga shumë gratë e brezit të saj që ka lindur 2 fëmijë, edhe pse dëshirën e ka pasur për të paktën 2 fishin e këtij numri, por rrethanat e kushtëzuan që të merrte këtë vendim. Dëshira ime që shumë e madhe për të patur dhe fëmijë të tjerë, por thjesht unë djalin e kam të lindur në 89-ën dhe mbas 90-s erdhi një periudhë shumë tranzite, shumë rëmullëra, shumë emigrimi. Dhe të gjitha këto detyruan që ne t'i prisnim ardhjen e fëmijëve të tjerë, sepse që emigrimi, të fillosh një jetë të re, kemi jetuar 20 vjet në Greqi,
do desha të paktën 4. Edhe numri i lartë i beqarëve ndikon në lindjet e pakta, sepse shqiptarët gjithmonë e më shumë po e shtyn apo nuk po e marrin vendimin për t'u lidhur në martesë. Në këtë drejtim, shifrat e censit të fundit tregojnë se vetëm 54.9% e popullsisë rezulton e martuar. 36.6% janë ende beqar, 7.0% kanë status i apo e ve dhe 1.4% janë të divorcuar. Deri në moshën 30 vjeç, përqindja e beqarëve në vendin tonë është më e larta. Pas moshës 30 deri në 85 vjeç, rritet përqindja e personave të martuar, duke arritur pikun me rreth 88% në grup moshën 45-64 vjeç. Unë nuk kam të drejtë të gjykoj asë njëri, por nëse kjo vendimari duhet bërë në një moshë nga 30 deri në 40 vjeç, sepse dhe fëmia do që të rritet me prindër, pra të dyja palët gëzojnë njëri tjetëri. Por të gjithë kanë të drejtë të jenë prindër në çdo lloj moshe të caktuar, po unë për vetë pastaj do ta quaja egoizëm, që kështu duke qenë që ne ishim në një moshë të maturuar dhe për të dy ne, në një farë mënyrë në vetveten tonë nuk ekzistonte më kjo lloj ndjesie, ne asnjëherë nuk e diskutojmë mes njëri tjetrit, ne çdo ditë flasim dhe investojmë që si do ta kalojmë sa më bukur së bashku, ku do udhëtojmë sa më shumë, çfarë projektesh kemi, çfarë planesh kemi. Por asnjëherë planet tona nuk përfshin të që nuritë një fëmijë në mes. Që kështu është një zgjedhje e të dy palëve. O nëse për ndikimin e bumit të lindjeve mes viteve 50 dhe 70 po flasim që ndihet ende sot, kjo të regon se rënja e lindshmërisë në këto dy dekadat e fundit do të jap efektet e saj edhe më të ndjeshme në të ardhmen demografike të Shqipërisë pas 3 dekadash e përtej. Përqindja e fëmijëve dhe adoleshentëve deri në 19 vjeç ul me më shumë se 8% nga 31.4% në 23.2% krahasuar me censin e 2011. Të moshuarit e rritën me më shumë se 4% nga 11.0% në 15.2%. Për rjedhoj, instat shprehet se popullësia e moshës prodhuese, pra nga 15 deri në 64 vjeç, e rriti përfaqësimin e saj në popullsinë e vendit me 4% nga 57.6% në 61.6%. Edhe pse ajo, që cilësohet si dritarja demografike e mundësive, u hap në maksimum në Shqipëri kohët e fundit. Parashikimet nuk janë të mira. Kjo dritare me gjas ka filluar të mbyllet, pasi përqindja më e lartë e popullsisë në moshë produktive është arritur ndoshta në vitin 2020. Të dhënat e censit 2023 tregojnë se 1 në 5 individ ose 19.7% e popullsisë janë 65 vjeç e lartë, krahasuar me 1 në 9 individ ose 11.3% në censin e vitit 2011 dhe 7.5% në censin e 2001-shit. Thënë të gjitha këto, tranzicioni drejt një popullsie të plakur me pak mundësira për të ripërtërir veten, mund të jetë më i gjatë dhe më i dhimbshëm se tranzicioni demokratik në Shqipëri.